e kishës ortodokse që është ndërtuar në kohën e okupimit Serbisë në Kosovë. Është edhe një problem tjetër nga që aty përveç kishës është një obori i madhë do të cilë është uzurpua dhe i është dhe në prënsi kishës ortodokse, janë edhe konaket që qeveria Kosovës që nga pas lufta këtej edhe sikur e ka legalizua atë duke paguar edhe qirane atyre konakeve. Sigurisht jeni të informuar për këtë. Selia. Po kuptoj, të kishës ortodokse serbe jemi të fa. Fakulteti i Arteve. Ku është Fakulteti i Arteve aty poshtë, që ka qenë Ministria e Industrisë. Falë, këta për dëgjojmë për e të parë, besoj edhe për shumicën e shikuzve që ato objekte janë, i paguin qëra që vija Kosovës kishës ortodokse serbe. Tash, nuk e di unë se si, po, kjo është ajë realiteti i hidhur. Mirë, prapë në pytje, kjo e informat shumë e vleshme, mirë, po prapë në pytje, keni qëndrim si bashkësi fetare islame se qka duhet bëhat me këtë objekt? Me të ndrejta, ne nuk kemi ndë një qëndrim për këte. Kjo është diskutua dhe në Bruxelles, diskutu do të nivellet të larta e qeveritare, edhe nuk në kam pyta asë njëherë, asë në fillim, asë në mes, asë në fund, do shta. Kështu që letë të zgjedhin, është qështje politike, thjeshtë është qështje politike, do thotë nuk... Do thotë nuk është fetare si pas jush? Për mendimin të mjo, për mendimin të personat, për thëmë për rast, nuk është qështje fetare. Zoti, do në Luzhezhi? Unë do të thëja se ne, po ashtu si kishë katolike, nuk jemi marë drejt për zdrejti me këtë qështje, sepse është një kishë e cila i ka mundësit dhe kërkon realizimin e të drejtave të tyre. Ajo që ka ne na vjen keq, është koha në të cilën është filluar ndërtimi dhe nuk ka përfunduar, dhe është qëllimi apo synimi i këti ndërtimi, kur do me thanë praktikisht mbyllët universiteti për popullin tonë, për ne shqiptarët, dhe dëshmërën të tregojnë forcën dhe fuqinë, pranien e përmes një institucioni fetar që s'ka as pak të bëj me këtë qështje.